Kryetari i Ligës Demokratike të Kosovës, Hilmir Abdixhiku, ka reaguar pas deklaratës së presidentes së vendit Vjosa Osmani lidhur me mbajtjen e seancës plenare të Kuvendit të Kosovës. Ai ka përshëndetur shëndrimin e presidentes, duke theksuar se mirëpret përgjigjen e saj ndaj pyetjes që ai e quajti si jo logjike nga lëvizjeve të vendosje. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Abdixhiku theksoi se seanca plenare nuk mund të mbahet peng tekave qëllimeve bllokuese të vetëvendosjes, të cilat ai konsideron si tentime për propagandë dhe tensionim të panevojshëm të situatës politike. Dramat eventuale bien me to dhe zhurma që provohet të bëhet propagandë. Seanca plenare mbahet me detyrim brenda 48 orëve, siç u paralajmërua dhe vendimi ynë si grup parlamentar ka deklaruar ai. Sipas Abdixhikut, LDK mbetet të përkushtuar në mbrojtje të rendit kushtetues dhe ligjshurisë, duke nënvizuar si shëndrimi i tyre nuk është thjesht politik, por një obligim ndaj institucioneve të Republikës dhe parinave demokratike. Ai potencoi se deputetët kanë për detyrë të mbrojnë interesin e shtetit dhe të sigurojnë funksionimin e kuvendit, pa u ndikuar nga veprimet që cënojnë rendin kushtetues. LDK të vazhdojë të sillet në mbrojtje të ligjeve e kushtetutës dhe së këndejimit të vetë Republikës. Këtë punë kanë deputetët e vendit, shtoi ai. Mëtej Abdixhiku paralajmëroi se përfaqësuesit e LDK-s në kuvend do të kërkojnë ndërheqjen e ligjit atyre që sipas tij tentojnë të mbajnë dy pozita të papajtueshme në të njëjtën kohë. Ai theksoi se një sjellje e tillë është në kundërshtim me logjikën demokratike dhe me vetë formën e kushtetutës së Republikës së Kosovës, dhe të kërkojmë si obligim ligjor, si rrjet kushtetuese, si logjikë demokratike, Republika mbi të gjitha u shpreh. Kreu i LDK-s, deklarata e Abdixhikut vjen në një kohë kur vendi ndodhet në një situatë të tensionuar politike në përplasim nga mjet partive, për mënyrën e funksionimit të institucioneve të reja dhe respektimin e ndarjes së pushteteve. Ndërkohë, presidentja Vjosa Osmani në përgjigjen e saj ndaj letrës së deputetit më të vjetër të kuvendit, Avdi Dehari, ka bërë të qartë se kushtetuta i detyron deputetët të veprojnë për të mësuar mbajtjen e seancës plenare, jo për të bllokuar atë. Kushtetuta ju detyron të jetësojeni e jo të bllokoni procese, lidhuni brenda 48 orësh, tha Osmani në letrën e saj. Ky zhvillim pritet të ndikojë në dinamikat e ardhshme politike në kuvend, ndërsa shqyt janë tani e ka fati 48 orë për mbajtjen e seancës dhe veprimet që do të ndërmerren nga partitë politike.